Gabimet që të prishin jetën pa I vënë re. Ka gabime që nuk duken të mëdha, por dëmtojnë çdo ditë nga pak, si pika uji që hapin gurin. Janë të heshtura, por të rrezikshme. 1. Të presësh momentin e duhur. Shumica jetojnë me idenë do filloj kur të jem gati, por askush s'është kur plotësisht gati. Përvojat e mëdha fillojnë me hapa të vegjël. Kush nis sot e ndërton nesër. Kush pret nesër nuk nis kurrë. 2. Të jetosh për të tjerët. Kur përqendrohesh të dukesh mirë të tjerëve, jeton në burg mental. Vendimet I merr sipas pritjeve të botës. Në fund, as bota të shpërblen, as ti si I lumtur. Liria fillon kur ndalon së kërkuari aprovimin e të tjerëve. 3. Të rrethohesh me njerëz të gabuar. Rrethi yt të ngrej ose të fundos. Miq të gabuar të humbin energji, fokus dhe pasion. Njerëzit që s'të duan të mirën janë helmi më I ngadalshëm, por më I sigurt. 4. Të mos kujdesesh për veten. Shumica harrojnë veten duke kujdesur për të gjithë, por njeriu që shpërndan dritë duhet të ketë dritë brenda. Nëse ti vetë je I lodhur, I raskapitur, I harruar, s'ke çfarë t'u japësh të tjerëve. 5. Të mos thuash jo. Çdo po e gabuar bëhet barë. Njerëzit marrin atë sa lejon ti. Fjala jo nuk është e vrasht, është e shëndetshme, ajo e ruan kohën, energjinë dhe lirinë tënde. Lexoj Hysni Valiu.